Lënda Sociologji, klasa e 12. Tema e mësimit, kultura, individi, shoqëria. Objektivat kryesor të mësimit. Përcaktimi sociologjik i kulturës. Të përshkruajmë rolin e kulturës në përpjekjet e njerëzve për ndryshimin e natyrës. Të përshkruajmë raportin ndërmjet konceptit kulturë dhe shoqëri. Dhe të vetë dijesohemi për funksionet kryesore humanizuese të kulturës. Përcaktimi sociologjik i kulturës. Në konceptin sociologjik, kultura përfshihet si tërësia e mënyrave të veprimtarisë dhe të jetesës së anëtarëve të shoqërisë, ajo shprehet dhe ndikon në të gjitha modelet e të menduarit dhe sjelljes së njerëzve. Kultura ndërmjet njerëzve dhe natyrës. Me përbërësit e saj kryesor, kultura ka qënë dhe është ndërmjetse në marrëdhëniet e shumë llojshme të njerëzve me natyrën. Kultura faktor humanizimi. Në procesin e zhvillimit të kulturës janë frenuar ose zhdukur mjaft nxitje instinktive, agresive të njerëzve, duke bërë gjithnjë dhe më të njerëzishëm në marrëdhëniet midis tyre. Kultura dhe shoqëria. Përvoja historike ka treguar se ka ndikim të ndërsjellë ndërmjet zhvillimit të kulturës dhe zhvillimit të shoqërisë. Përbërësit kryesor të sistemit kulturor. Sistemi kulturor ose sistemi kulturës është i përbërë nga simbolet, vlerat, kultura materiale, gjuha dhe normat kulturore.